bërë që për të ardhur në Shqipëri, me bëra për ta ndejt edhe me bëra që mos të kem ndërmend të ikim më, është profesioni im në radhë të parë, real estate. Duke dashuruar me profesionin tim, kam dashuruar dhe me një shqiptare mrekullueshëm. Shqipëria bën për vete, njerëzit e bën për vete, edhe biles mund ta them që shqiptarët e duan të huaj më shumë se shqiptarët vetë. Unë jam njëri programuar, çdo gjë do të bërë me agjent, kurse shqiptarët, ama çketi, ama mos rrit mendja. Dhe njëherë më dhe bashkërti më thotë Fjordi që unë kam nuse nga Saranda, në Pleqëri, do rri në Pogradec. Jam rrit, kam studiuar, kam mbaruar universitetin gjitha në Ukrainë. Por tashmë mund të them që edhe Shqipëria është shtëpia ime, se kam krijuar jetën këtu. Nuk është e thjeshtë ta jesh prezident në kohën e luftës, por që ai i bën ato që i ka mendimet të gjithë Ukrainës se që kurrë duhet jetë dorëzuar. Gjëja më e fortë që i ka ndier pjesën e mikpritja, i ka ndikuar edhe në momente kur ka filluar lufta në Ukrainë, që gjithë shqiptarët e kanë hapur dyert shtëpi, kanë bler ushqime, edhe kjo nuk është vetëm për një ditë. Unë në radhë të parë i shoh e ardhmen time në Shqipëri. Kjo është pikë. Unë sot kam filluar të flas me zëre të lartë, më thot burri ndonjëherë, ulu sere, ulu. Se ndoshta i kam marrë dhe unë pak nga shqiptarët, se më thon gjithë u bë më shumë shqiptare sot se ukrainëse. Shqipëria po ecën me hapat pavarësisht të vogla, po ka ndryshime të mëdha. Ndonjëherë vetë shqiptarët nuk e vënë re këtë gjë. Shpesh e dëgjoj këtu që jo s'ka punë, jo shumë e vështirë, jo po nuk jam nga Tirana, jam nga një qytet tjetër Shqipërisë, jo po nuk e njoh njëri, janë gjithë justifikimet. Kam disa pyetje që nuk e kam akoma përgjigje, ndoshta mund shqiptarët na japin përgjigje. Pse e martë quhet ditë e keq? Pse nuk e di, nuk më shpjegon dot njëri, ditë e martë. Ose pjesën e plakat. Kush është këto plaka dhe pse këto plakat vjen në pranverë? Nuk e kam përgjigje. Oksana, mirë se erdhe në Shqiptar me zemër. Mirë se u gjetëm, se ngatroj gjithmonë e fjalë. Mirë se erdhe, mirë se u gjetë. Prej sa vitesh jeton në Shqipëri tashmë? Fix 13 vite gjysmë, 14 akoma se kam mbushur. Nga në janar do jetë fix 14 vite. Çfarë të bëri të vish në Shqipëri në fillim? Me bëra që për të ardhur në Shqipëri, me bëra për ta ndejt, edhe me bëra që mos të kem ndërmend të ikim më, është profesioni im në radhë të parë, real estate. Edhe pastaj është rrugës, duke dashuruar me profesionin tim, kam dashuruar dhe me një shqiptar mrekullueshëm, me cili kemi krijuar dhe një familje që kemi 3 bebat tonë, edhe së fundmi kemi shtuar dhe një qenush. Si ndihesh duke jetuar në Shqipëri? Ndihem shumë e lumtur dhe me fat në realisht, se kur herë e parë kam ardhur këtu, si gjithë kanë folur mitet për shqiptare që jo, aty është mërshëm, diçka e frikshëm, ku po shkon, a e ke parë ç'a bëhet atje, por realisht është Shqipëria bën për vete, njerëzit e bën për vete, edhe biles mund ta them që shqiptarët e duan të huaj më shumë se shqiptarët vetë. Çfarë të pëlqen më shumë këtu? Më shumë. Më pëlqen njerëzit e qetë, më pëlqen që gjithë janë, i marrin me qetësi. Unë këto në fakt e kam po mësoj avash, sepse gjithmonë jam njëri programuar, çdo gjë do të bërë me agjent, kurse shqiptarët, ama çketi, ama mos rrit mendja. Duhet të mësojmë edhe që këto pjesë duhet të kemi, sepse realisht të stresojmë ndonjëherë më shumë se ç'duhet, edhe duhet të mësojmë të jemi edhe ne çik me slow motion, me qetësi. Cila ka qenë sfida më e madhe me të cilën je përballur nga jetesa në Shqipëri? Mund ta them sfida më e madhe ishte fillimin tim, rrugtimin në punën në real estate, por kjo sfidë më ka bërë dhe më të fortë. Më ka bërë mua që mos kem frikë përballem me gjërat që ndodhen të reja, të dal nga zona e komforti, të di që çdo hap që ndodh në jetën time, unë duhet të bëj këtë hap, nëse dua të rritem, sepse nuk është aq e lehtë ta bësh një profesion në moshën 21 vjeçë kur sapo ke mbaruar universitet në Ukrainë dhe ta bësh një profesion duke mësuar ligjin e Shqipërisë.
Nuk e ditur akoma gjuhën shqip, por unë jam e bindur që me dëshiren është çdo gjë e arritshme, nëse ke dëshiren, disiplinën, është çdo gjë e mundur. Gjuhën shqipe si ke mësuar kaq mirë? Ja, fal juve shqiptarët më keni ndihmuar për të mësuar shqipe. Nuk është se kam ndjekur ndonjë kurset, kështu që duke dëgjuar, duke shënuar për vete, duke praktikuar, duke mos reaguar kur njerëzit të qeshen kur flas me gabime, dhe suksa ditë e di që flas me gabime, por jam në rregull, si ka kur të kuptojmë njëri tjetrin jemi okay. A ke miq shqiptar? Miq? Për mua fjalën miq është shumë e madh. I njohurit e kam plot. Miq i kam bashkëshort tim, edhe mik gjithashtu, i kam shok, i kam bashkëshort, i kam dashuri, i kam çdo gjë. Ne kemi të njëjtën mindset në jetë, edhe unë di që çdo gjë mund të diskutojmë me të. Cilat janë disa nga qytetet që ke vizituar në Shqipëri? Që kam vizituar, e di se ndonjëherë edhe bashkëshorti më thotë Fjordi që unë kam nuse nga Saranda, se unë Saranda e njoh më mirë se çdo lloj qytet. Vizitova, patjetër që kam punë, me që kam të bëj dhe me punën që punoj me gjithë zonën Bregdeti, është Shëngjin, Durrës, Florë, Saranda, e njoh shumë mirë. Tiranën gjithashtu, pastaj pjesën për të shijuar kemi shku dhe në veri, malet është fantastike, është Shqipëria në fakt shumë e vogël, por ka çdo gjë. Në Korçë kam qenë, në Berat kam qenë, në Berat vetëm një herë kam qenë. Qyteti preferuar? Preferuar. Në Pleqëri, do rri në Pogradec. Si është të punosh në Shqipëri? Të punosh siç në Shqipëri, siç në çdo lloj shteti. Mendoj që varet në aftësitë tua, edhe nëse ti do të punosh. Shpesh e dëgjoj këtu që jo s'ka punë, jo shumë e vështirë, jo po nuk jam nga Tirana, jam nga një qytet tjetër Shqipërisë, jo po nuk e njoh njëri, janë gjithë justifikimet. Po ke dëshirë të punosh, çdo gjë është e mundur, nuk ka lidhje nga je, nuk ka lidhje në cilë shtet punon, rëndësi ka vetëm a do të bësh ti edhe ku do të shkosh. A të mungon Ukraina? Patjetër. Patjetër që më mungon. Më mungon edhe është, të themi sot, jam 1/3 e jetës time jetoj në Shqipëri. Jam rrit, kam studiuar, kam mbaruar universiteti gjitha në Ukrainë. Por tashmë mund të them që edhe Shqipëria është shtëpia ime, se kam krijuar jetën këtu, kam krijuar edhe familjen këtu. Për fat Zotit, faleminderit, kam sjell dhe pjesën më e madhe e familjes time këtu. Por aktualisht nuk mund të shkoj të shijoj edhe për të treguar vendet e bukura që kam kaluar fëmijërinë time për fëmijët e mi sot. Prindrit, pjesa tjetër e familjes, ndodhet në Ukrainë? Motrën e kam sjell që nga fillimi i luftës bashkë me nipi, edhe në fakt më kanë ndihmuar shqiptarët për ta sjell këtu, se ditët e para luftës ishte shumë e tmerrshëm. Duhet kisha 3 ditë për të ndetë në kufi, në këmbë, kanë ndetë njerëzit për të dalë nga kufia nga Ukraina, edhe më kanë ndihmuar për të dalë shqiptarët. Faleminderit për të gazetarët tonë për të dalë nga Ukraina, për të sjell këtej. Prindrit janë kokëfort, edhe prandaj siç më thot bashkëshorti, kujt e ngjaj unë aq kokëfort, nuk deshën fare në tiki. Edhe më thoshën dhe mame, të s'më kupton, ne këtu kemi lindur, rritur, këtu do vdesim. Unë dua shumë dhe qytetin tim Kharkiv, unë dua shumë Ukrainën dhe jam shumë krenar për Ukrainës së tonë, që edhe për femrat dhe për meshkuj që i bën sot, vazhdon mbron shtetin tonë. Por unë kuptoj që me qëndrime e prindërve të mi atje nuk është se të ndihmoj shtetin tim. Fare. Edhe vetëm për arsye shëndetësore të tyre, shoqëri kanë marrë vendimi që ne mund të sjellem këtu dhe kemi 1 vit e gjysmë që e kam këtu në Tiranë. Kam vllaj akoma atje, vllai është martuar, po presim këto ditë do lindet nipi im i tretë nga vllai. Si përjetojnë ata aktualisht situatën atje? Si përjetojnë? Njerëzit po mësojnë me çdo gjë. Po mësojnë të jetoj. Vllai im është gjithmonë duke treguar si çdo mashkull, forci, mos tregon stresi ose merakun, mos transmeton nuses. Patjetër që nuse ka merak, por ajo ka marrë vendimin që mos të largohet nga bashkëshortin e vet, nga vllajin tim, duke ndetur pranë, duke rritur bashkë fëmijë, pavarësisht që është rrezik. Por i kupton që jetën e vet ajo nuk e shikon dot
pa patur vllajën e pranë. Çfarë mendimi ke për Zelenskin? Si po e përballon situatën e luftës? Mendoj që është bravo qoftë që vazhdon me përballon se kjo nuk është e thjeshtë. Nuk është e thjeshtë ta jesh prezident në kohën e luftës. Nuk është e thjeshtë ta marrësh vendimin për gjithë shtetit cili vuan edhe përjeton të merri sot kësaj ditës që shumë njerëzit mendon që është e ka mbaruar lufta, por faktikisht jo akoma. Në fakt keq edhe mendon që është e lehtë e vet, jam e sigurt që jo, por që ai i bën ato që i ka mendimet e gjithë Ukrainës se që kurz duhet të jetë dorëzuar, kjo e ka të gjithë. Si gjithë Ukrainës edhe ai. Edhe mund ta them që jam krenar që është ai presidenti jon, edhe ka rastisur në këto situata vështirë, ai jo dikush tjetër që mund të kisha shitur Ukrainën që në ditët e para luftës, siç e ka pas në plan agresore. Oksana, si të është dukur mentaliteti jon, mentaliteti i shqiptarëve në dallim me të Ukrainës? Ja, sa më tha që këfyt. Në fakt, mentaliteti shqiptar me Ukrainësat nuk është se ndryshon shumë. Ndoshta edhe këto më kanë ndihmuar që nuk e ndjej veten siç në shtet. Ndoshta do kishte më vështirë në Amerikë, apo nuk e di ku. Po kemi parimet njësoj që përket pjesën e familjes, por i vetme gjë që në ndryshon goxha është pjesën e korrektësimit me oraret, me cili kam shumë vështirë të përshtatem sot kësaj ditës. Mendoj që nuk kam nevojë të përshtatem unë, mendoj që duhet ta trajnojmë me shumë njerëzit cilën duhet të punojmë, cilën duhet të rrisin që të kuptoj vlerën edhe kohën si cili prej tjetrin. Si të është dukur mikpritja shqiptare? Mikpritja është fantastike siç nga ditët e para në timen e Shqipëri. Kur nuk e dije fare gjuhën, edhe të më treguar gjitha me duart, me shenja, pavarësisht që kanë folur shqip, edhe prej këtyre faleminderit e kam mësuar shqipen, se po mos më kisha fol shqip duke treguar, nuk të kisha mësuar kur. Patjetër që siç pjesë emocionale, por gjëja më e fortë që e kam ndier pjesën e mikpritja, e kanë ndikuar edhe në momente kur ka filluar lufta në Ukrainë, që gjithë shqiptarët e kanë hapur dyert shtëpi e tyre, me që edhe sferën industrinë time ku punoj më ka të bëjë me shumë pronaret, edhe kam bërë thirrje që kush ka dëshirë, patjetër, kush ka dëshirë dhe mundësi për të hapur dyert, edhe nuk e ke ide sa ndërtueset, sa pronaret në çdo qytetin e Shqipërisë, nuk po flas veç për Tiranën. Janë nga veri deri jugu, gjithë zonat. I kanë hap, kanë dhënë shtëpi, kanë bler ushqime, edhe kjo nuk është vetëm për një ditë. Si e mendon të ardhmen tënde këtu në Shqipëri? Unë në radhë të parë i shoh e ardhmen time në Shqipëri. Kjo është pikë, kjo është kryesore. Pastaj si i shoh, unë vazhdoj të punoj gjithmonë në real estate, por të vazhdoj të jem gjithmonë si agent, të jem gjithmonë si supermarse. Jo. Unë mendoj që do jem edhe këto, por të vazhdoj të rritem edhe të mësoj të tjere si që kanë filluar të bëjë, sepse e vetëm gjë që e mungon sot njerëzit është të mësoj nga njerëzit cilë i kanë bërë sukses, cilë nuk e din veç teori, sepse teori është gjë e mirë, po pa praktikën është asgjë, është vetëm gjithmonë 20% teori edhe të 10% është action. A ka një gjë që do doje të ndryshoje këtu? Të ndryshoje? Absolutisht jo. Sepse nuk do ishte ajo Shqipëria dhe ato shqiptarët si që janë. Mendoj që asnjë nuk është e perfekt. Edhe ne nuk jemi perfekt. Por çdo njeri edhe çdo shtetësia, çdo popullsia i ka ato bukurinë e vet, e ka emocionet e veta, e ka nga fillimi më trembëshe kur nuk e di shqip dhe gjithë po bërtasen, po më duke si bërtasen, realisht je shqiptarët emocional. Unë sot kam filluar të flas me zëre të lartë, më thot burrë ndonjëherë, ulu zëre, ulu. Se ndoshta i ka marrë dhe unë pak nga shqiptarët, se më thon gjithë te u bë më shumë shqiptare sot se ukrainëse. Çfarë të frymëzon më shumë nga këtu? Më frymëzon që Shqipëria po ecën me hapat pavarësisht të vogla, po ka ndryshime të mëdha. Ndonjëherë vetë shqiptarët nuk e vënë re këtë gjë, por unë për këto gati 14 vite i shoh totalisht ndryshime në çdo sferë. Në sferën e arsimit, në sferën e infrastrukturës, në qytetet të ndryshme, në sferën e ndërtimit, realisht i kanë ecur shumë
shumë mirë edhe e di që ka akoma kohë për përmirësuar. Gjëja më e çuditshme me të cilën je hasur në Shqipëri. Gjë në çuditshme mund ta them, kam disa pyetje që nuk e kam akoma përgjigje, ndoshta mund shqiptarët na japin përgjigje. Pse e martë quhet ditë e keq? Nuk e di fare, më thot gjithë përgjigje, po sepse është ditë e keq. Pse nuk e di, nuk më shpjegon dot njëri, ditën e martë. Ose pjesën e plakat. Kush është këto plakat dhe pse këto plakat vjen në pranverë? Nuk e kam përgjigje. Vjen dhe kaq. Janë disa gjëra që kam më shumë pyetje se përgjigjet këtu. Një përvojë e paharrueshme në Shqipëri. Kam 3 përvojën e paharrueshme. Është lindje 3 fëmijëve të mi. Mendoj që për çdo nen është diçka që mund ta shkarojmë shumë gjëra. Se kemi jetën e vrullshëm, kemi punë, kemi tjerë, po nuk do harroj kur çdo moment kur e kam marrë në krah çdo fëmijën tim që kam lindur. Oksana, kohën e lirë si e kalon? Kohën e lirë, e di, më vjen përqeshur se më vjen pyetja, çfarë është kjo? Kohën e lirë. Ne tani kemi mësuar për ta organizuar, menaxhuar kohën e lirë, se kemi për fat punës që punojmë goxha shumë, por kohën e lirë shijojmë shumë me fëmijët, me familjen, ne kemi antistres fëmijët. Dikush më thotë që Oksana ti je çmendur se mund të shijosh pushime me 3 fëmijë. Por realisht nuk e ke një ide që emocione dhe dashuri e marr nga ta, se na mungon shumë gjatë ditës që ne punojmë, se ndonjëherë harrojmë për çfarë bëjmë gjitha këto sakrificat. Edhe duhet gjithmonë planifikojmë të lejmë pak kohë patjetër, duke marrë për secilin e fëmijë kohën e vet, për sipas moshën. A ke një vend të preferuar për të dalë? Frekuenton jetën e natës? Mendoj që për çdo gjë ka moshën e vet. Jetën e natës për mua kjo është për të fjetur gjumë, shumë të ëmbël, se kam diku 4 vite që s'po flem mirë gjumë, se me që të dy çunet më të vegjël e kam njëri 4 vite gjys, tjetri 1 vit e gjysëm. Kështu që jetë nata ime është të fjet gjumë të paendra. Por ato që shijojmë ne shumë është udhëtime. Udhëtimi, cilën gjithashtu na jep energji dhe emocionet për të rikthyer në punën tonë përditshme me energji të reja. Oksana, faleminderit që ishe pjesë e Bordeaux. Faleminderit shumë dhe për ftesën për ju.